ishin studentët e institucioneve tuaja, që në dhjetor mbushën rrugët e gjithë Shqipërisë. Dhe këtë ta shohim atë që ndodhi në sy. Tani, zotrin rektor, si pas perspektivës tuaj, cilat ishin arsyet kryesore të asaj proteste masive? Ishte protesta masive pas 28 vitesh të studentëve në Shqipëri. Efektet financiare të ligjit arsimit lartë, vetë ligji arsimit lartë, e dyta, ishte drejtimi mediokër, korruptiv i qeverisë shqiptare, e treta, apo ishit ju? Si pas kryeministrit Shqipëris, fajtorët kryesor ishit ju. Ju jeni rektor të korruptuar, që merrni nga 13 roga, që paguani roje në mënyrë jashmase të çuditshme dhe me shuma fantastike, që keni shpenzuar shumë para për të blerë makina shumë të shtrenta, unë nuk e di ligji nuk ju lejon të blini makina, po kështu tha kryeministri, që nuk dini të hartoni kurrikula, ai thiri pardje ministren e shëndetësisë dhe jo rektorin e Universitetit të Mjekësisë për t'i shpjeguar studentëve si të hartojnë kurrikulat e departamenteve, që zdini të përzgjithni librat me të cilat duhet të punon studentët, që zdini të drejtoni procesin e verifikimit të plagjaturave, që zdini të drejtoni, e tha dhe Milva tani, që në dhjetorë dhe tyruam të menim ato VKM se si shqit ju të gatshëm, që zdini të drejtoni procesin e verifikimit të cilësisë mësimdhënjes, që zdini të drejtoni procesin e transparencës financiare të institucioneve. Pra si pas perspektivës tuaj, cilat ishin, çfarë ndodhi në universitet që studentët mbushën rrugët e qyteteve shqiptare? Faleminderit. Faleminderit. Nor, një pyetje.